është Brigel Gjoka. Balerini i cili është larguar nga Shqipëria prej 10 vjetësh, është një tjetër emër shqiptar që po korr sukses në skenën e baletit ndërkombëtar. Mjafton të përmendet kompania e koreografit amerikan William Forsythe, i njohur si njeriu që theu rregullat e baletit klasik, me të cilin Gjoka punon prej 4 sezonesh për të kuptuar rëndësinë e karrierës së balerinit. I ndodhur në Tiranë këto ditë festash, ai është rikthyer shkollës nga ku u formua, asaj të baletit, me një mision, kërkimin e talenteve të reja. O iniciativa që të vi dhe të shoh nxënësit e shkollës, të shkoj, të njoh më mirë, po dhe për të qenë më afër tyre, duke ditur me eksperiencën që kemi këto vite, për t'i dhënë mundësinë për të hapur rrugët dhe për t'i drejtuar në projekte të ndryshme, të cilat shfaqen nëpër botë ose mundësi të ndryshme. Jo më larg se para një muaji, Brigel Gjoka ju bashkua në Rom, grupi tjetër të balerinëve të njohur shqiptar, mes të cilëve edhe Kletika Diu dhe Ambetato Romanit. Një gala për 101 vjetorin e pavarësisë nga skena italiane. Ishte dhurata e talenteve shqiptare. Ishte eksperiencë unike dhe veçantë, duke ditur se cili vjen nga një background i ndryshëm, gjenerata të ndryshme, njerëz ose kolegë që i kemi dëgjuar me emra, nuk i kemi parë ndonjëherë, edhe nuk i kishim takuar ndonjëherë, edhe të ishim të gjithë, domethënë të mbledhur në një skenë, ishte vërtet një emocion shumë i veçantë. Por njësoj si kolegët e ti, edhe Brigel Gjoka e ka një mesazh kur e pyet se cili është rregulli i suksesit të kaq shumë balerinëve shqiptar në botë. Rregulli besoj është dëshira dhe vullneti.